Jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë vendit, shkodranët kanë zgjedhur të kalojnë pushimet këtë sezon, por ajo që vërehet është se rritja e çmimeve ka ndikuar në uljen e prenotimeve në krahasim me vitet e shkuara. Ne jemi një agjenci turistike që operojmë mbi 10 vite në treg, edhe normalisht kemi kriju klientelën tonë. Por tek paketa turistike, ndoshta është çmimet që si mjet janë rritur. Në duke krahasuar me vitet e kaluara, ne kemi paketa turistike që e njëjta paketë çose para 2 viteve, 3 viteve mund të ketë qenë tek 1500 euroshi, si mjet 2500-3000 euroshin e njëjta paketë për atë familje, për një familje 2 të rritën e 2 fëmijë e kalon. Agjencitë turistike shpresojnë që muaj i gusht të ketë rritje të rezervimeve. Tash në verën Antalya, Bodrumi, se janë zona që pushojnë, janë 67 ditë, janë zona a pastafat për një familje kryesisht që mund të jetë me fëmijë të vegjël, me pushu all inclusive. Unë besoj që gushti kanë marrë dhe migrantat kanë mekanifje më mirë. Paketat turistike gjatë sezonit janë të larmishme, ku duket se sërish vera do i gjej shkodranët të dyzuar mes vendlindjes dhe vendeve fqinje.